Какви ви се односите со актуалното раководство на ДУИ? Ме 50 причин те структура со дејце БДИ си кам пунат шкалчуир Америка. И кам патор шок, и кам шок, важдо ти кем шок. Ndërko që me mbi 90% të strukturës komplet të saj që quat elektorat, i kam sërish të shkëllqyera. Nuk e di ato si i kanë me mua, po unë i kam të mera. So liderot Ali Ahmeti, imate kontakte? Bide ki stevo rodninska relacija, so nego imate nekakva komunikacija? Mua më është vrarë në shtetë rëthim babaj, dhe unë jam dënuar me 15 vjet për të cilur Ali Ahmetin në vendlindje bashkë me familjen e ti, bashkë me fëmijët e ti, bashkë me gruan e ti, në mënyrë që të zhvilloj një jetë bashkë me familjen e ti. Unë e kam dashur, e kam respektuar, vazhdoj të duhet dhe respektoj, por do të duhet të thirë ndërgjegjes se ku janë fëmijët e mi, ku janë fëmijët e gjithë atyre djemve të cilët flijuan për të rikthyer atë edhe shumë të tjerë në vend lindje. Ne luftën nuk do të duhet ta bënim vitit 2001 vetëm për interesat tona, vetëm për familjet tona. Ne atë luftë e kemi bërë për të drejta, ne atë luftë e kemi bërë për të jetuar më mirë. Ne atë luft e kemi barë dhe atë përpjekje dhe atë sakrifice e kemi barë që të jetojmë bashkë me familje tonë. Dhe jo sot në ndodhë ky egzot dhe ne të jetojmë gjithë pa fëmijë dhe familjarë. Vje lichno...